Kryeministri Edi Rama zgjodhi shkollën e mesme të përgjithshme Ismail Qemali në Tiranë për të drejtuar një urim 540.000 nxënësve në të gjithë Shqipërinë për një vit të mbarë të suksesshëm shkollor. Shkolla Ismail Qemali vlerësohet ndër shkollat me një traditë të gjatë suksesi e dëshmuar edhe në rezultatet e fundit të maturës shtetërore. Nga shkolla Ismail Qemali u morën më shumë dhjeta në lëndën e matematikës në të gjithë Shqipërinë, duke marrë vendin e parë për rezultatet për sa i përket provimit maturës në lëndën e matematikës. Po jo vetëm kaq, u ndi që nga kjo shkollë kanë dalur dhe vijojnë të dalin shumë talente, nxënës talentuar edhe në fusha dhe degë të ndryshme. Do të jemi pranë jush për të mësuar sukses dhe vetëm sukses. Për këtë ditë, një urim të posaçëm, kryeministri u adresoi edhe 35.000 mësuesve në mbar vendin. Në bisedë me ekipin pedagogjik të shkollës Ismail Qemali, kryeministri siguroi për vëmendjen e vazhdueshme ndaj tyre në përmbushjen me sukses të misionit të tyre si përçues të diturisë dhe vlerave, por edhe si pjesë e rëndësishme e reformës modernizuese të arsimit në Shqipëri. Kryeministri Rama dhe ministra Nikola vizituan klasat e shkollës dhe shkëmbyen biseda të shkurtra me ismailsat, si edhe nxënësit e kësaj shkolle njihen. Ndërkohë, siç është në traditën e kësaj dite, mësuesve me rezultate të larta, kryeministri udhëroi buqet me lule. Kishim vite pa quar lule për një shtator nga zyshat, po shqyrë që në udha rasti. Edhe hoqëm edhe këtë madh për korat që s'kthehen më, duke si edhe të buqeta me lule për aq mësus sa që ishin vite që s'kemi quar lule që u kemi bërë shkollën, por edhe për një arsye shumë më fort se sa kjo që vërtet është një moment për të shprehu respekt për skuadrën e mësuesve të kësaj shkolle, sepse është shkolla që ka dalë në rezultatet më të mira në maturën shtetërore dhe rezultate reale, jo rezultate fiktive, që tregon që puna e skuadrës mësuesve ka qenë vërtet cilësore dhe ndërkohë nëpërmjet jush për të shprehur këtë respekt të gjithë atyre mësuesve dhe mësuesve që në gjithë Shqipërinë përpiqen seriozisht për t'ju dhënë nxënësve dije dhe për t'ju kërkuar që të shkojnë më parë në rrugën e dijes. Ndërsa foli për një problematik të mpret në arsim, si ajo e pasjes së mësuesve jashtë profilit të lëndës, kryeministri theksoi se përshtatja e profilit të mësuesve në procesin e mësimdhënies është një nga aspektet e kësaj reforme. Duam shumë të mbështetemi tek ju dhe tek gjithë mësuesit e zot dhe serioz për të kthyer faqen e një historie që ka pasur, siç e dini ju vetë, shumë trazira dhe shumë probleme. Dhe duam ta bëjmë fillimin e këtij viti, fillimin e një përpjekje që besoj do ta përfundojmë me sukses dhe shumë shpejt, që mos kemi më mësues jashtë profilit. Theksoi kryeministri ndërsa shprehu vetëdijen se reforma është disa përmasore dhe do të prek edhe më shumë, edhe më thellë, plagët që janë të hapura në të gjithë sistemin arsimor për t'i kuruar ato, ashtu siç duhet dhe për t'i mbyllur një herë mirë.